asking each of the representatives of the operators to sign its designated copy. Thank you. Si që thashe dhe më herët, është pikërisht momenti kur firmoset edhe marrëveshja e roaming, teksa pas firmës së kësaj marrëveshje, siç arrini tash ish kryeministri Rama së bashku me Vjosa Osmanin dhe Aleksandër Vučić, janë të gjithë liderët e Ballkanit perëndimor dhe ata të Bashkimit Evropian, teksa vëmre që ka disa figura në fakt të qeverisë shqiptare, të cilët ndodhen prezent, është zhvilluar marrëveshja e roaming, është firmosur nga të gjithë liderët e Bashkimit Evropian dhe sigurisht edhe të Ballkanit perëndimor. Ka qenë ky momenti i parë i këtij takimi të rëndësishëm, siç u thash, gjithçka nisi më herët dhe patët mundësinë ta ndiqnit edhe me kolegun Saljani, momentin e mbërritjes të gjithë liderëve dhe kryeministin Rama, i cili ashtu siç do protokolli priti një nga një të gjithë ata. Ajo çka nuk jam duke vënë re është prezenca e presidentit Macron. Ndoshta me kolegët në vim do të kemi mundësinë të mësojmë më tepër sa i takon mbërritjes së tij, por në këto çaste do doja të shkonim në lidhje direkte, do të kërkoja regjisë të përshëndes kolegët të cilët na presin në këto momente. Është Esmeralda Mulaj, e cila ndodhet pikërisht aty ku mbahet edhe Samiti dhe do të ketë një konferencë nga ana e kryeministrit Rama dhe figurave të tjera, shoh Hortenca Budllën të vendosur gjithashtu. Por zhvillimet nuk mungojnë pasi veç Samitit, ashtu siç arrin tashini edhe nga pamjet, është kolegu Ardit Hoxha, i cili ndodhet në selinë e Partisë Demokratike, një proteste paralajmëruar nga ana e tyre në mesditë, dhe kolegja Raziela Myslimaj, e cila ndodhet pikërisht në vendin ku do të mbahet Samiti, në stadiumin Air Albania.